Përshëndetje nxënës të dashur. Unë jam Fjolla Murati, mësimdhënëse biologjisë dhe sot nga lënda e biologjisë së klasës së 9 do të vazhdojmë të mësojmë për sistemin endokrin. Në orën e kaluar kemi mësuar për gjendrën e hipofizës, gjendrën tiroide, paratiroidein dhe timusin, ndërsa sot nga sistemi endokrin do të vazhdojmë të mësojmë për gjendrën biveshkore, pankreasin dhe gjendrat seksuale. Gjendra biveshkore. Në këtë foto projeshini këto janë veshkët, ndërsa si për tyre gjinden me njëherë gjëndrat mbiveshkore. Nëse bëjmë prerjen tërthore të gjëndrës mbiveshkore, atëherë do të dalojmë korën e gjëndrës mbiveshkore dhe palësën e saj. Këto pra gjinden në pjesën e si për me të veshkës, ndërsa korja dhe palësa kryen funksionet të ndryshme. Korja mbiveshkore prodhon hormonin që quen steroide dhe lidhen me strukturën e tyre kimike. Ndërsa, palca e prodhon hormonin adrenalin, i cili ndryshe njihet edhe si hormon stresi. Nëse organizmi ynë gjendet në një gjendje të posaçme, si që janë puna e rëndë, gëzimi, hidërimi, aktivitete sportive, frika apo stresi e të tjera, në këtë rast, në ndikimin e sistemit nervor vegetativ, stimulohen gjendrat biveshkore, që ato të tajojnë adrenalinën. Dhe në këtë rast rritet sasia e sheqerit në gjak, ndërsa veprim të kundërt me adrenalinën e ka hormoni insulin, i cili e zvogëlon sasinë e sheqerit në gjak. Korja mbiveshkore prodhon hormone të cilat e kontrollojnë përvecimin e proteinave, të karbohidrateve dhe yndyrnave në organizëm, e kontrollojnë sasinë e ujit dhe të kriprave, ndikojnë në organet e qarkullimit të gjakut si dhe në funksionet e lëkurës. Në pastaj vazhdoj me pankreasin. Si që përshini në foto, pankreasi gjindet në nëlluks dhe pankreasi është një gjëndër e cila ka funksion të dyfisht. Ajo ka funksion endokrin dhe egzokrin. Në aspektin endokrin prodhon hormonin, insulinën dhe glukagonin të cilat prodhojnë në ishujt e Langerhansit. Këto hormone pra e regulojnë sasinë e sheqerit në gjak. Ndërsa në aspektin egzokrin lirojnë enzimet në zorën 12 gjeshtore për të cilat kemi mësuar në sistemin e organeve të tretjes. Hormonet e pankreasit, si që përmendëm edhe më parë, pra regulojnë sasinë e sheqerit në gjak. Nëse në rast kur pankreasi liron pak insulin si pasoj shfaqës së mundja e sheqerit, apo ndryshe mërtohet edhe si diabetes mellitus. Sasia e sheqerit në gjak mund të korrigjohet nëse ne injektojmë insulin, pra ky hormon na mundëson që sheqeri në mëlçi të kalojë në glikogjen. Ndërsa, glukagoni e ka veprimin e kundërt me insulinën, pra e rrit sasinë e sheqerit në gjak duke i stimuluar zbërthimin e glikogjenit në mëlçi dhe në muskuj. Në vazhdim do të mësojmë zgjerimisht për sëmundjen e sheqerit apo diabetes mellitus. Ku kjo sëmundje është shumë e përhapur dhe në shfaqjen e saj luan një rol të rëndësishëm edhe faktorit trashëgues. Diabeti i rinis apo juvenil paraqitet vrollshëm dhe është më i rëndë se sa ai që shfaqet në tek moshat mesatare apo dhe në moshën e shtyrë. Gjendja më e rëndë është koma diabetike e cila shfaqet për shkak të grumbullimit të lëndëve toksike në organizëm. Dhe si pasojë kësaj sëmundje shfaqen patologji të ndryshme të cilat kanë të bëjnë me enët e gjakut, në vesh, në komplikime në nerva dhe në sy. Në vazhdim, në këtë fotografi kam paraqitur simptomat e diabetit, ku fillimisht ndjejmë një etje të madhe, kemi uri të vazhdueshme, kemi shqetësime seksuale, humbje në peshë, ngadalësime në shërimit të plagëve, urinimi i shpeshtë, ndryshime të ndjeshmërisë, lodhje dhe shikimi na bëhet i mjekullt. Si formë tjetër e avancuar e diabetit na shfaqet edhe gangrena. Gangrena në gishtin e këmbës shfaqet për shkak të qarkullimit të dopët të gjakut, si dhe është një shenjë pra e diabetit të avancuar. Në fazat e vëndshme pra të diabetit, lëkura e humb ndjeshmërin e saj. Në vazhdim kemi gjëndrat seksuale. Këto gjëndra gjindet në fundin e barkut dhe janë të ndryshme tek meshkujt, apo farorët dhe tek femrat vezorët. Këto gjëndra kanë funksion të dyfisht. Fillimisht prodhojnë hormone që derdhen në gjak dhe prodhojnë gamete. Vezorët prodhojnë gamete femrore apo vezët, ndërsa farorët prodhojnë gamete mashkullore apo spermatozoidet. Në vezore gjinden qelizat endokrine të cilat e lirojnë hormonin seksual estrogenin, i cili e regulon pjekjen e qelizës vez në ciklin menstrual dhe ndikon në zhvillimin e karakteristikave seksuale sekondare femrore, si që janë forma e kararurit ndryshan, ngjyra e zërit ndryshan e të tjera.
Si dhe funksion i rëndësishëm i këtyre hormoneve seksuale femërore është edhe përgatitja e mitrës për shtazani dhe gjëndra qumshtore për prodhimin e qumshtit për foshnjën. Ndërsa, në faror gjindet qelizat endokrine që prodhojnë hormonin mashkullor apo testosteronin. Ky hormon merr pjesë në zhvillimin dhe në pjekjen e spermatozoidëve, si dhe në paraqitjen e karakteristikave seksuale sekondare. Siç është tek meshkujt, fillon të paraqitet zëri i trashë, dalin mikra dhe mustaqet, bëhet e dukshme moza e Adamit, bëhen më të guximshëm, duan të dallohen nga të tjerët e të tjera. Detyrë shtëpie, njëjtë sikurse që kemi vepruar në orën e kaluar, ju uzoj ta plotësoni këtë tabelë. Ku në fletorën tuaj e formoni një tabel të cilën e ndani në 4 kolona dhe shënoni për gjëndrat mbiveshkore, pankreasin, sëmundjen e sheqerit dhe gjëndrat seksuale. Pra, pasi ta lexoni njësinë mësimore, atëherë i shënoni gjërat kryesore të njësisë që sapo kemi mësuar. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj.